duhet punojnë fort në gjykimin tim me dhënien e çdo të riu, njohjen e cilësisë së aftësisë zhvilluar dhe ta mbështesim, ta promovoj. Dhe bazuar në këtë gjë të ndërtojmë një mekanizëm apo një sistem kombëtar që t'i klasifikojmë dhe t'i identifikojmë dhe t'i mbështesim të rinjt për nga fusha e specializimit dhe talentit ngushtë që kanë dhe këtë talent ngushtë në sinkron në nivel kombëtar ta prezantojmë, ta promovojmë edhe në tregun ndërkombëtar. Nëse ne nuk e bëjmë këtë gjë, nëse ne nuk ndryshojmë filozofinë e mosimdhënies dhe nuk fusim shumë më shumë filozofinë STEAM, shumë më shumë filozofinë të mësuarit përmes argëtimit, shumë më shumë të punojnë fort me pedagogjinë korrigjuese për të identifikuar që në klasë parë elementët e prirjeve të zhvilluara të nxënit dhe nëse nuk forcojmë përshëllimin e karrierës dhe nëse nuk konsolidojmë orientimin për në tregun e punës, të gjithë këto 5 hallga të rëndësishme do bënin ndryshimin dhe revolucionin e nevojshëm në funksion të përmirësimit dhe zhvillimit të arsimit.